Qeshje dy palç dhe pas zhjura me Greqin, ka një gam më të gjerë se kaq. Dhe duket që pas një vrulli disa vjeçar, që prolloj rezultate të kufizuara, ka vite që nuk bëhet asgjë në këtë drejtim. Dhe se fundi, i drejtohem iniciusit të kësaj deklarate, Zotit Idrizi, duke i falendëruar për objektin dhe formulimin e saj me shpresën që kjo nuk u fut në kalendarin e punimeve për të ushqyer nacionalizmin folklorik në sauzën e sagës së zgjedhjeve në Himar. Ju kujtoj se çdo qeveri, nga ajo e Enver Hoxhës e këtej, ka folur kundër ligjit të luftës, pra këtu s'kemi risi, të jemi të vetëdijshëm. Kuvendi po investohet nga grupi parlamentar Demokraci dhe Integrim për të diskutuar një çështje për të cilën askush nuk ka asnjë dilemë. Asnjë dilemë në vendin tonë. Heqjen e ligjit të luftës Shqipëria ka kërkuar pas përfundimit të luftës së dytë botërore në konferencën e paqes në Paris në vitin 1947. Dhe në planin dy palësh me Greqinë më një herë pas rivendosjes së marrëdhënies diplomatike në vitin 1971. E deri në ditët e sotme, marrëdhëniet me Greqinë kanë rënë në nivelin më të ulët fal politikës diletante të kësaj qeverie. Në Himar nuk kemi një problem etnik, por një problem demokracie, nuk kemi një problem me Micotaqis, por me një qeveri shqiptare e cila tjetërson vullnetin politik, lloka vend syrin pronave strategjike. Po përfundoj. Gjekmarkat keni kaluar 4 minutë. Tani është një moment pak specifik dhe do konkludoj për pak. Kemi një problem standardesh për të cilat duhet të shqetësohemi të gjithë që vota himarioteve të mos merret peng nga pushteti. E ftoj qeverinë shqiptare të bëhet patriotike, e jo pseudonacionaliste, të jetë racionale e jo provokuese, të jetë mirënjohëse, europianiste e jo mash në duar të tretësh. Do të dëshiroja që qeveria dhe parlamenti grek, shoqëria intelektuale dhe shkrimtare të saj në veçanti, të informohen për këtë seancë e deklaratë të parlamentit shqiptar sot. Dhe ta bëjnë aktin e domosdoshëm të tejkalimit të dobësisë së djeshme për të rrokur forcën e miqësisë së sotshme. Duke përfunduar, preferoj të citoj Janis Ricos, poetin e madh të bashkësisë. I dua vërtet shumë shqiptarët. Janë të mirë, janë të mrekullueshëm. Ne kemi shumë gjëra të përbashkëta me ta. Histori, traditë, kulturë, këngë, zakone. Nuk kemi me fqinjtë të tjerë kaq gjëra të përbashkëta sa me shqiptarët. Ju ftoj të gjithëve në mënyrë unanime ta votojmë këtë deklaratë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Bledi Çuçi në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Faleminderit zonja kryetare. Një javë më parë, kur e diskutuam në konferencë e kryetarëve miratimin e kësaj deklarate, kisha qëndrimin që këtë deklaratë ta kalonim pa një debat të gjerë. Dhe arsyeja ishte sepse kjo deklaratë meriton të jetë e pastër dhe pa spërkalur nga e gjithë politika e ditës, që për fat keq nuk i shpëtoi as në këto minuta që po e diskutojmë. Dhe unë nuk dua të polemizoj me kolegun që sapo foli, pikërisht në qëndrimin tim që duhet që këtë deklaratë pas një koment politik dhe jashtë luftës tonë përditshme politike ta miratojmë kaq të pastër. Dhe pa diskutim, sepse nuk mund të jetë ndryshe sa qiemi në fakt përpara një anakronizmi historik që duhet më herët se sa vonë të largohet nga tryeza e marrëdhënieve të dy vendeve tona. Kur po i afrohemi dekadës 3 të shekullit 21, e teksa Shqipëria dhe Greqia ka një traktat misie, si dhe janë antar e aleat në aleancën politike ushtarake më të fuqishme të botës sot, në NATO, mbajtja ende formalisht në fuqi e këti ligji e përjedhoj pasojave që i sjell, është një absurditet të madh. Një atavizm që nuk i bënderë fqime tanë jugorë,
dhe nuk reflekton kontekstin e sotëm të miqësisë dhe partneritetit që në fakt e kemi. Do ishte dashur në fakt që ky ligj të shfuqizohej më një herë pas mbarimit të luftës së dytë botërore, ashtu siç bëri Greqia me Italinë. Dhe pikërisht për realitetin e ri ku janë sot dy vendet tona dhe për nivelin e marrëdhënieve shumë të mira të miqësisë bashkëpunimit, nuk na duhet presim edhe 84 vite të tjera për të korrigjuar këtë budallëk historik, siç e ka cilësuar vetë ish-ministri i jashtëm i Greqisë pak kohë më parë. Vimërisht, qeveria shqiptare këto vite ka bërë përpjekje që kjo çështje të mbyllet përfundimisht. Kemi kërkuar përmes dialogut dhe mirëkuptimit që ky ligj të shfuqizohet për t'i dhënë një dinamik të re bashkëpunimit të fshinjësisë së mirë që ne në fakt e kemi. Pavarësisht pajtimit herë më shumë e herë më pak të qeverive greke me absurditetin e këtij ligji, deri më tani fatkeqësisht nuk është arritur në finalizimin e një vendimi të parlamentit grek për shfuqizimin e tij. Unë besoj se Shqipëria dhe Greqia mund të jenë një shembull i shkëlqyer edhe për popujt e tjerë të rajonit Ballkanit, se si fqinësia e mirë prodhon paqe, siguri, mirëqenie dhe ardhmëri. Iniciativa që kemi sot në kuvend nga grupi parlamentar Drejtësia dhe Integrim, sigurisht që mbetet një përpjekje domethënëse, krejt e përligjur dhe e mirëpritur, të cilën ne si majorancë pa diskutim që do ta mbështesim. Me miratimin e kësaj deklarate, duam në radhë parë të rritet pesha e përgjegjësisë për këtë çështje të gjithë institucioneve greke. Dhe drejt për drejt e ftojmë Parlamentin e Republikës së Shqipërisë të mbështesin përpjekjet e qeverisë së tyre për miratuar çdo nismë apo instrument ligjor të nevojshëm për korrigjimin e këtij atavizmi të bartur prej 84 vitesh. Të nderuar kolegë, shqiptarët dhe greqët, përveç se janë dy nga popujt më të vjetër të Ballkanit, kanë edhe një miqësi me rrënjë të thella në histori që vijon sot tek kësaj dite dhe besoj se do të jetë kështu për sa të ketë jetë. Pavarësisht plagëve të shkuarës për ngjarje historike, lojrave politike tipike ballkanike apo keqkuptimeve krejt të zakonta në këtë anë të Evropës, dy popujt tan janë të ndërlidhur fort me njëri tjetrin. Greqia është sot adheu i dytë i qindra mijëra shqiptarëve, të cilët përbëjnë aty komunitetin e huaj më të madh në numër dhe janë kontributor të rëndësishëm në jetën ekonomike dhe sociale të Greqisë. Nga ana tjetër, minoriteti grek në vendin tonë është për ne një vlerë shtuar dhe asnjëherë nuk ju janë mohuar të drejtat për shkak të origjinës të tyre etnike. Përkundrazi, Shqipëria është dhe mbahet shembull i shkëlqyer në rajon dhe gjithë Evropën për integrimin e minoriteteve dhe bashkëtesën etnike. Shqiptarët në Greqi dhe grekët minoritarë në Shqipëri janë gjithmonë fokusi i përhershëm i veprimtarisë së qeverisë dhe orientues i agjendës dy palëshe të bashkëpunimit. Përveç se vend fqinj, Greqia mbetet për ne një nga tre partnerët tanë më të rëndësishëm tregtarë. Ne gjithashtu çmojmë edhe rolin e saj në mbështetjet e Shqipërisë për integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian prej samitit të Selanikut e deri në ditën e sotme. Të nderuar koleg, politika duhet të jetë pjesë e zgjidhjes dhe e lehtësimit të problemeve, jo të bëhet vetë problemi për të penguar qytetarët andej apo këtej kufirit. Në këtë frymë, ne duam së fundmi të finalizojmë sa më parë edhe marrveshjen për pensionet, njësoj siç bëm me Italinë, si dhe të adresojmë të gjitha çështjet e mbartura apo të reja që kemi si dy vende mike dhe aleate në NATO. Ne e dimë se marrëdhëniet tona dypalëshe s'kanë qenë asnjëherë të njëtrajtshme dhe s'kishte si të ndodhte ndryshe për aq kohë sa jemi vende ballkanike, por kemi synuar vazhdimisht dhe kemi demonstruar vullnetin e mirë për të ndërtuar e zhvilluar marrëdhënie të fqinësisë mirë. Do të vazhdojmë të kemi këtë qasje, sepse kjo është ajo që kërkojnë popujt tan, kjo i shërben të ardhmes së përbashkët në Bashkimin Evropian, edhe të Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit.
është rënë dakord me kryetarët e grupeve që projekt rezolutat votohet tani. Ju lutem shërbimeve vetëm 2 minuta të kemi prezencën e gjithë korumit të deputetëve. Pushim.